shumë të bukur edhe shumë romantik që realisht falenderojmë shumë Sarën dhe Bardhin që ndanë me ne. Do të shkojmë në një tjetër moment i cili do tjetë shumë i bukur. Udi i poflet. Por do të ketë edhe anën tjetër të monedhës, siç ndonjëherë gjërat e kanë në Big Brother. Unë do doja që Lediona dhe Ilnisa të ngrihen në këmbë tek Ledi, aty ku qëndrojnë për nominimet. Çfarë po ndodh Ledionse? Se... Jo, asgjë e keqe. Okay. Vllai i madh, Lediona dhe Ilnisa, ka vendosur edhe për shkak të mallit të madh që juve keni për vajzat, t'ju jap mundësinë që të flisni në telefon me vajzat. Por... Fatkeqësisht... Nuk kemi mundësi për dy telefonata. Kemi mundësi për të bërë vetëm një telefonat. Dhe juve si dy mama single dhe po ashtu që i kanë fëmijët më të vegjël, duhet që shtëpia, banorët e asaj shtëpie, të vendosin se kush do të marrë telefonatën. Kështu ka vendosur vllai i madh. Në këto momente dua që të ngrini duart kush është që telefonatën ta bëj Lediona. Po si është pyetje kjo tani kush e ka? Kush do që telefonatën ta bëj Lediona? Dorën lart të ka vetëm Sara. Kush do që telefonatën ta bëj Ilnisa? Okej, shoh që për Ilnisën ka më shumë duar. Jo, jo, për Ledion, unë jam për Ledionën. Edhe unë. Atëherë, edhe një herë, që t'ja usqaroj të gjithve. Të gjithë banorët duhet të marrin pjesë në votim. E di që është e vështirë, por kjo është detyra që vllai i madh ju lë. E di që është e vështirë. Atëherë, edhe një herë, të gjithë duhet të votoni, në këto momente të ngrenë duart, ata që duan që telefonatën ta bëj Lediona. Ndërkohë regjia mban shënim se kush janë. Okej. Dhe kush do që telefonatën ta bëj Ilnisa? Ledion, të them diçka? Atëherë, me shumicë votash shtëpia ka vendosur që Ledion duhet të jetë Lediona ajo që duhet të flasi me vajzën e saj. Po, Lediona, të dëgjoj. Unë kam fol pak me Ilnisën përsa i përket marrëdhënies që kemi me vajzat. Dhe me qënë se kam më të vogël dhe me qënë se unë e kam diçka të vajzës, duaj që ta bëj telefonatën Ilnisën. Atëherë duhet të marr një konfirmim nga vllai i madh nëse mund ta bëjmë këtë ndrim apo jo, duke qenë se vendimi ishte i banorëve. Okej. Okay. Vllai i madh më thotë që është një veprim shumë dinjitoz dhe i lavdërueshëm ai Ledionës. Atëherë Ilnisa, qëndro aty, do dëgjosh zërin e Anajsit njësoj si dëgjon zërin tim, okej? Ju lutem duhet të mbani pak qetësi që të dëgjohet zëri mirë. Ilnisa, mund të ulesh nëse do, nuk ka problem. Mos e ka zënë gjumi. Jo, jo. Sa jo fle herët. Po bje Zilja, shh. Ma? Oh, nice. Ma? O, shpirt. Më ka marrë shumë malli. Vdicja për ty. Të lutë më qaj. Vdicja për ty. Më qaj të lutë. A më shë? Më ka marrë shumë malli. Më shë?
Po, të shoh. Po, shpirti. Si e? Unë jam mirë dhe ne prap do të jemi bashk. O, anaj se dua shumë. Edhe unë. A ndjehesh mirë që mami është këtu? Nuk e marr shumë mami. O, zemra ime, të lutem mos qa. Më mungon të flij dhe të zgjohem me ty. E di, edhe mua. Në shkollë jam shumë mirë dhe po mësoj dhe një pjesë të re në piano. Faleminderit që po e bën këtë gjë. Të shohim të gjithë. O, shpirt. Jam e lumtur që po shoh mamin tim kaq të fortë dhe me zi pres. O, zemër. Që të bësh më të mirën tënde. O, shpirt. Mami që shkruan, mami gazetare, mami artiste, mami që unë kam. O, jetë. Të dua shumë. Sa që në ke rritur, Anais, për kaq ditë? E di, jam rritur. O, jeta ime më mungon. Edhe mua shumë. Po ti doja dalësh. E di ti. Okej. Okay. Okej, okay, mami. Të dua shumë. Të dua. Edhe unë. Leviana, faleminderit. Më faleminderit të gjithë. Faleminderit shumë. Nuk do të harroj këtë. Shumë faleminderit. Po. Nisa. Ndërkohë, Lediona përfitoj nga rasti dhe të them që Miki është shumë mirë. Bravo. Ka qenë pak me grip, sepse është sezon grip, pra është këtu jashtë. Asë një gjë me rëndësi, gjithë jemi me grip këtë periudhë. Edhe të bën shumë, por shumë puthje. Sot e ai vëndi që e di ti. Nuk e di tani. E balli, okej. E balli. Uroj që i nisa të këtë dënë forës kjo telefonat. Vlajt madh mbi gjitha, edhe Ledionës gjithashtu dhe nuk di se që të them, jam e mbushur plot. Anaj se ka trashëguar këtë? Me sa duke. Por, ka shumë. Diçka, ne kemi rritur si të thuash njëra tjetërën, të dyja gjithë kohën dhe është realisht që mos prekemi dhe njërë nga e para. Ajo më ka rritur mua unë atë, po duket sikur me këtë hyrjen time, gjithë shka po ndryshon për mirë, dhe jam kaq e lumtur që kam marrë vendimin e dur dhe jam këtu. Okej. Tani, me qënë se juve të tjerët nuk ishit asgjë, e janë i prap me mua të dhoma e surprizave, se kemi dhurata prap. Hajde drit. Paktën të marim dhurata. Bufalo! Yje, Bufalo, me rastin e 25 vjetorit, ka menduar të duroj për ju një pjesë të koleksionit të ri, që këtë vit do tjetë vërtet i jashtë zakonshëm. Dhe jam i bindur që ato që ju kanë dhuruar juve do tjenë sold out brënda një kohë shumë të shkurëtër. Ti gëzoni, ti gëzoni. Super buka, thank you, Bufalo. Bufalo, faleminderit. 45 roza kanë marrë numrat e sakt pa merak. Falbi, këtë. Oh, Bufalo.